Hyseni është ish i dashur i Alvizës, i cili u prezentua në përputhën Prime si konkurrenti më i ri. Gjë që e lëndoi Alvizën të imase, publiku po ashtu edhe konkurrentët e përputhën, nuk ishin edhe shumë prohyrjes së ish të dashurit të saj në përputhën. Si çdo puntoh tjetër edhe sot bora zemani për hyrjen dhe me të filluar përputhën, Hyseni mori fjallën duke i kërkuar falje Alvizës. Mirë po, kjo e fundit si duket ende nuk ka gjetur qetësim, është ende nervikosur me ishte dashurën e saj. Duke i thënë ashpër, kontrolloje gojen herave të tjera.